Naravno, apsurdno je živjeti tako blizu jedni drugima, a da ne poznajemo jedne druge. Apsurdno je da mladi u ove dvije zemlje... Kri festivali cilj edicion me pare ka pasën 2014, vazhdon ta kejtë frimzim aktorin e mirë njohë shqiptarë, Kosovo, njëtën ko, duke dhe në kështu shprejs për mundësin e bashkëpunimit të qëtë... Dhe u zajnjë që Yes.